Mirë, rikthehemi tashmë tek argumentat të politik në një ditë e cila është e njëjtë, në fakt e njëjtë e parlamentit, me mjaft çështje, por që siç duket shtyhet seanca dhe Sali Berisha sjell nëpërmjet rrjeteve sociale sinjalin dhe ne do ta ndjekim fjalën e tij. Katë vetme nga ky samit që mbyll Europën. As ti fjalë, as ti vesh, as ti komunikat. Ajo që mbeti i ishte kjo. Ne jemi bujarë, ne keni parë, ne duhet të limoj, por duhet t'i meritoni. T'i meritoni ato, dhe jo t'na dhildi. Sigurisht ata nuk flasin me këtë fjallorë. Por ama, në qofë se ka një vend, në cilë ata janë vjedhur, në mënyrë më të pas grupu, është Shqipëria. 100 milion euro të taks paguzve Europian kanë përfunduar të destinuara për fermer shqiptar kanë përfunduar në vila luksoze hotele me 5 yje e tjerë të oligarve dhe familjarve qeveritarve shqiptar. Pra, askush mos mendoj se Edi Rama apo se Bashkimi Evropian mbështet një demokraci, një sundit, një regjim ku sundon balla dhe krimi. Natyrisht samiti në Tiranë ngrohet. Por kjo strategjia ka peshën e vetë dhe midis të gjitha vendeve të këtij gatishulli në rrafshin gjeostrategjik Shqipëria është numri 1. I garantoj partner tan Europian, Komision Europian, Qeverinë e Shteteve të Bashkuara, se ne kemi qenë dhe do mbetemi palkullur në rrugën e integrimeve euroatlantike dhe europiane. Se si parti lokomotive integrimit, ne do vazhdojmë të mbetemi garante e plot e vera europiane dhe drejtimit vokacionit prendimor të kombit shqiptar. Edhe njeri u përshnesh, kërkoj njërzisht dhe menjen tuj ndaj protestës sot. Ti shpjegoni shkaqet. Pse ne vendosim? Çfarë opozite mund të quajmë ne në qoftë se Edi Rama cakton përfaqësuesin ton në Komision Reformë Zgjedhore? Çfarë opozite mund të quajmë ne kur Basalja e Edi Ramës shrohet në zyre e shtypit të Lulë Brabës, kundër nesh, në parlament, atë po të duhet mund të bëjë tek seria e Partisë Socialiste, po jo në parlament. Parlamenti është tempi i demokracisë dhe pluralitetit. Nuk mund të fyhet dhe të poshtrohet parlamenti në këtë mënyrë. Unë kam besim të madhë të këtë. Kam besim të çdo shqiptar. Sot është koha shqiptar të bashkohen, kudo që janë, në Shqipëri, në emigracion, në diasporë. Dhe të shpëtojmë Shqipërinë nga ky regjim i cili në fakt është sundim i bandave dhe krimit. Është forma më e keqe e thot Samuel Huntington e diktaturave. Faleminderit. Ti. Ciao.
Jetë në sallën e kuvendit janë fikur, por kjo së kandaluar se liberishën që të vijoj në fakt komunikim me qytetarët dhe ka një njoftim edhe në rrugë zyrtare, i cili bëri që të shtyhet fakt salla, seanca nga salla po flet Ritansheu në këto momente. Megjithatë, ajo që unë doja të ndaja është në pamundësi për zhvillimin normal të seancës plenare për shkak të se deputetët opozitës bllokuan hyrjen në sallë, Vondit Kule, kryetaria e kuvendit dhe kabinetit qeveritar, si dhe hoqën kartat nga ulset e deputetëve në kryetaria e kuvendit Felaj, në cilësinë e drejtuesit të seancës njoftoi shtyrjen e saj. Ndërkohë, ndoshta do të ndjekim pak edhe Ritanshehun. Por të vendoset nga regjimi kush do jetë opozita. Sot jemi në një salë të errët, se errët e Shqipëria, e errët e demokracia shqiptare, të shtypura e të drejtët tuaja, dhe absolutisht e errët do të ngrihen në qoftë ju, ne të gjithë bashku, nuk do të ngrihemi, të kundërvihemi të regjimi i cili kërkon të nëpërkëmbi atë që është më e shenjtë për një vend, për një popull, liri themelore. Ne jemi deputet, ne jemi pajtuesit tuaj, dhe ne në fikim dritat. E imagjinoni që mundodhi me qytetarët e thjeshtë, me ju të gjithë, me të drejtat tuaja, me respektin që të ketë shtetin nga jush. Absolutisht janë pamje të sotmet që edhe në regjimet më të errta zorë se mund të ndodhin. Prandaj në të situatë, kjo betejë që fillon dhe që vazhdon, do t'jetë pa dyshim, e gjërë, e gjatë dhe e vështirë ndoshta, por e domosdoshme për të realizuar, për të rivendosur, ato parime, ato ideale, ato nevoja dhe kërkesa që kanë shqiptarët për të jetuar të lirë si një vend i cili prit, ndaloj që këtë rritan se ka, ndaloj e që fike. Mirë, po, ndjekim një pjesë asaj se shfarthuet në salë edhe pse seanca është shtyrë, ndërko nga nga tjetër jashtë flet Gazmend Bardhi, do të ndjekim së bashku. Vendimarrjet e pushtetit ekzekutiv në kushtet e konfliktit të interesit. Ka gjithashtu zero shpjegime. Nuk i lejohet si asë një herë më parë në 32 vite të bëj propozimin e antarve që ajo dëshiron në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Kemi dashur dhe duam që kuvendi i Shqipërisë të jetë një tempo që ne diskutojmë ide për balë argumenta rrugë ku është përfshirë majoranta saj kohë nisur e për konfliktit tonë të brëndshëm. Më shumë ne jemi marrë me veten dhe nuk kemi kërkuar respektimin e këtyre të drejtave që i takojnë opozitës, jemi detyruar që sot, si që kam thënë, të nxitur të kryem një veprim për të mos lejuar zhvillimi normal të seancës plenare. Ne do donim sot të flisnim për hallet e qytetarëve. Do donim sot të jepnim argumenta tona kundër projekt ligjeve që janë në rendin e ditës. Do donim përballnim idet me kolegët e majorancës. Mirë po, kur ti opozitës i mbyll çdo rrugë institucionale për të vepruar si kushtetutës dhe rregullores parlamentit, dishim që kuvendi nuk mund zhvilloj veprimtari normale. Qytetarët do duhet kuptojnë që kjo betejë jona sot është për të rivendosur normaliteti në kuvend, për t'i dhënë Shqipërisë një parlament që funksionon si pas rregullores dhe kushtetutës së tij. E drejta e opozitës për hetim parlamentar është brenda misionit që kushtetuta i ka ngarkuar jo më se 35 deputetëve. E drejta e opozitës për të përfaqësuar me atë që ajo dëshiron në Komisionin e Reformës Zgjedhore është një traditë parlamentare dhe e drejtë ekskluzive e opozitës. Këto janë arsyet se ne sot nuk kemi lejuar të nisë seanca plenare, e përsëris nuk do donim kur të shkonim në këto vendime, por jemi të detyruar sa ko në është mbyllur çdo rrugë institucionale brenda kuvendit. Çfarë hapash do merrni në vijim?
juaj apo te grupet e marrë te tali u njohën nga kush edhe nga ata tjetër nga cilat shpun kanë Mirë, është Gazan Bardhi i cili argumenton arsyet sepse çfarë ndodhi gjatë ditës së sotme për aksion opozitës ku pam pra Sali Berishën i cili u tha që zaptoi në fakt foltoren. E them këtë duke u nisur edhe nga ajo se çfarë u dha si njoftim zyrtar për ndërprerjen e seancës sot nga Felaj u fikën dritat, por nga ana tjetër vijoi Sali Berisha që nëpërmjet rrjeteve sociale të ishte pra në komunikim me qytetarët nga salla e kuvendit për ata që e kanë ndjekur sigurisht. Ndërkohë Bardhi po i do të tjera detaje që do shkojmë të ndjekim. Demokratike, ajo është një çështje që i takon grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Si ne na njohi asnjë deputet, qoftë ky dhe kryetari i kuvendit që bëhet pjesë të grupi parlamentar i Partisë Socialiste. E kanë zgjedhur ata me votim kryetarin e tyre të grupit. Është Zoti Çuçi. Se kush është kryetari i grupit parlamentar të KD-s, e vendosin deputetët e Partisë Demokratike. Kryetari e parlamentit. Ajo një tjetër çështje që tregon nivelin ku ka shkuar ky parlament. Që në momenti që pyesni a prisnit një njohin socialistët si kryetari grupit, jo nuk prest më njohin socialistët, sepse më kanë zgjedhur kolegët e mi. Sa i takon kryetari të Partisë Demokratike, ka asnjë punë kuvendi i Shqipërisë, edhe letra që lezon zonja Nikola janë në fakt një ndërhyrje të punë e si punë kryetare të njohin de vetë një në të të par a të qështë një justifikime për të qehur vjedhje të qeverisë për të qehur abuzime. Mirë, po s'il ndërko në vëmëndje dhe njëhera të se qfarë ndodhe i gjatë ditës sot me kur seanca duhet niste për disa projekt vendime rrethorës 10, Sali Berisha ka mbritur edhe më herët në sal dhe pam që nëpërmjet sinjalit në rrjetet sociale dhe argumentet e tij. Mirë, do të rikthehem edhe një herë tek Gazmend Bardhi. Ku shkoi për taku presidentin Obama? Në të njëjtën mënyrë, fatin e Sajmir Tahir të dini gjithë. Në të njëjtën mënyrë që Mark Sajer i janë për të dhënë një imunitet të rrem. Zotë Bardhi, do të qëndroni aty në parlament të ngujuar në errësirë. Ne do të qëndrojmë për aq sa ç'është e nevojshme për të mos lejuar zhvillimin e seancës plenare. Ju prisni duke kërkuar që grupi parlamentar i Partisë Socialiste të reflektojë mbi sjelljen autoritare që ka në kuvendin e Shqipërisë, të respektojë të drejtat e opozitës, janë të drejta kushtetuese, nuk varen nga i qicës parlamentare dhe pa diskutim ne jemi e përsëris për të zhvilluar punime normale të kuvendit. Jemi detyruar për të shkuar në këtë situatë që shkriuar sot në kuvend. Nuk është vullneti jon, nuk është dëshira jon. Ama ne duhet lejohemi të ushtrojmë funksionet tona kushtetuse. Do duhet na lejojnë të ushtrojmë të drejta tona kushtetuse. Sa i takon për jashtimeve, nuk zgjidhet mohimi të drejtave të opozitës duke përjashtuar opozitën nga kuvendi. Kjo është një tjetër sjellje që tregon rrugën ku ka hyrë kjo shumicë qeverisës. Imagjinoni, hiqen të fortë, mendojnë që kanë shumicën e shqiptarëve me vete dhe sajojnë situata të kësaj natyre me duke prodhuar opozitë fejt, duke ndërhyrë dhe duke bërë rëmuj në punët e brëndshme të opozitës dhe të grupit tjetër parlamentar, sepse të njëjtin model përdorën në 2021-shin. Penguan rotacionin duke përdorur një opozitë fejt. Edhe në këtë moment, hiqen sikur janë të fortë, hiqen sikur kanë mbështetjen e shumicës shqiptarëve dhe por duan të
të pengojnë ndryshimin e rotacionit me metoda antidemokratike. Sot i bari do shkurën e Gjykatë Tiranës sot kur të regjistrohen ndryshimet statutore të prodhuara në 2 shtator nga Kuvendi Lumë. Në dienin time, kolegët që janë mandatuar nga Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike janë njohur si falë në atë gjykim, pra janë njohur si falë për përfaqësuar Partinë Demokratike dhe kanë autorizuar përfaqësuesit ligjor për të qenë prezente në sallë. Zoti Barosi, gjykoni ju ku bëni betejë majorancë në parlament dhe mungon zoti Basha dhe shumica e atyre pak deputetëve që ndjekën edhe nga pas. Unë nuk e kuptoj pse nuk do duhet jetë, e kam thënë edhe të martën. Nuk e kuptoj arsyen se kolegu Basha dhe një pjesë e vogël e kolegëve brenda grupit parlamentar nuk do duhet jemi bashkë me ne për të bërë betejë që të ngrihen komisionet hetimore, që të hetohet skandali i Timsit, edhe pse prek Taulan Ballën dhe Edi Ramën, do duhet hetohet. Dhe nuk do duhet betejë për këtë. Nuk e kuptoj pse nuk do duhet bëjmë betejë për të mos u hetuar apo për të hetuar 4 kontratat koncesionare në shëndetësi. I kam bërë thirrje dhe i bëj thirrje të bashkohen në betejën tonë për të vendosur pluralizmin brenda sallës parlamentit, për të kthyer parlamentin të respektuar të drejtat e deputetëve të opozitës. E kam parë zotin Basha për fat keq të vrapoi vetëm kur i duhet numri i caktuar i votave Taulan Ballës dhe Edi Ramës në sallë. Kjo nuk është opozitë, kjo është shërbim i pastër ndaj një shumice që ka vendosur sparit shtyp me metoda autoritare deputetët e opozitës dhe përmes saj të gjithë popullin opozitar dhe qytetarët e ndershëm që duan ndryshim. Zoti Barosi, gjykoni ju që Gjykata e Tiranës merr shqyrtim çështën e zotit Basha për regjistrimin e kuvendit të datës 2 shtator dhe nuk merr shqyrtim fillimisht kërkesën e deputetëve për pezullimin e procesit të datës 29 korrikëve atë të kuvendit të datës 2 shtator. Pra, janë, si shkoni këtë standard të gjykatës? Janë dy çështje që në dijenin tim i përkasin dy gjyqtarëve të ndryshëm, po, të dyja kërkesat për aq dieni sa un kam janë në proces shqyrtimi, pra dhe çështja tjetër është hedhur shorti, caktuar gjyqtarit dhe ka lënë datë për seancën gjyqësore, pra janë çështje që janë në shqyrtim. Po siç e kam thënë më parë, situata brenda Partisë Demokratike nuk është çështje vendimesh gjyqësore, është çështje e një vullneti politik. Ne do duhet na bëjmë bashkë çështje që na bëjmë bashkë. Dhe kjo betejë sot do duhet na bën të bash. Betejë kryesor të Magdës sa partikulon gazet mbar dhe lidhet pikërisht me ngritjen e komisioneve hetimore. Ndërkohë ne do të jemi sërish me këtë argument edhe pas pak, për momentin shkoputem me reklamën.